städtische Dorf, nicht in Wettbewerbsing, sondern nicht in Wettendorf. Jem i menduar që kjo të bim sesion shkencor të kushtohet këtynin gjarjeve dhe titullu në ka Java, Lucia, Ndëshekuj dhe Qeshtja Kuntare. E sesion shkencor e kemi ta në 5 periuda dhe në kanë ndërruar këtu profesor të ndërruar të institucioneve të Tiranës, institucioneve shqiptare dhe të Prishtinës, po ashtu këtu kemi prezent edhe profesor tjerë nga vendet e ndryshme të kësoj hapsire balkanike si nga Novi Pazari, Bosnia dhe presin të vjendë dhe punëtor tje shkëmëtor të cilët do t'i prezentojnë temat e veta kushtuar të dhe nëzorëve të ndryshme historike. Më shëtëzoj rostin në emin tuaj, në emin tim personat dhe në emin të organizatorit të orpeve shqiptore t'i përshëndes të gjithë prezentësisht dhe në këtë rast të sesion shkëmëtor e logarisin të hapur dhe do të fillojnë punimet e vjetat të prezentojnë këtu profesorët të ndërruar që kanë marrë mundimin marrë. Gjithashtu, shfrytëzoj rastin, ti përshëndes dhe ti falimderoj gjitha ta që kanë kontribue materialisht, që kanë bon punë të vjetat dhe kanë mundësue këtu me ardhë dhe me na thonë për të këtë nxarje shumë të rëndësishme historike, fjallët e veta të cilë pa kontributin e të në fështirë se këshë mund të më organizuar shtu. Ju falënderit dhe të kalëm një mirë. Zonja dhe zëtri, në emër të kryesis punës, në të shumë edhe njerë njerë sa ardhje, po vazhdojmë me sesionin e parë të paraditës dhe në këtë rast konderen që tras akademik Marenglen Verlin i cili është njerë shef i departamentit për qeshtjet Kosovës pranë institutit të historisë të Tiranës dhe ishtë drejtori institutit të historisë i cili do të komunikon kumëtesën të i veshtrem rrëth kontributët pjavës e busis në religinën kontarë e Shqipa. Udo, të ndërruar e kryesia punës, të ndërruar pjesëmarës, të thjeshtë dhe autoritetet të vëndit, ju përshëndes dhe shprej para se të mere me temën time, me qësine me qantë që ndjej, që më në fund, më pas shumë vjetësh, merem studim në historisë, ndodhem për të parë, pra një është këtu në planën në gucim. Përgjësisht, Balkani dhe me kuadrë të ti nuk bëjnë përjashtim trepat shqiptare, ka produar shumë histori gjeqepujve. Histori që i kam bënë popujt balkanik herë për krahë, herë për balë njëri tjetërit. Kështu ka ndodhur edhe me shqiptarët dhe fqinjët e tyre. Kështu ka ndodhur edhe në Otrepa. Plava e Gucia është një rralësi geografike, një rralësi historike, demografike, kulturore, etnografike, tjera. Prandaj, ka rritur një popull fort, një popull të spikatur për nga karakteri, me dashuri të veçantë për vendlindjen, që edhe kur i ka mësyr udhëve të botës, edhe kur është kapur mirë atje, për te leteve, përsëri një pjesë të zëmës e kalen natëve, një popull pra që është me gjithmonë një popull i fort, që në dokumentat e të gjithë periudave historike spikat se një popull ka luftuar për liri, për dignitet, për mirëqenje dhe për qytetërim. Historia e re dhe moderne e trepës plavë Gucis, pra historia e dy shekujve të fundit, dëshmonë më së miri të i paret e si për përmandura, të kësaj ratës e kelmendësi që edhe në këto periuda historike, si kurse në kohën e arbërve mesjetarë, që u ditëm gjdo ullëtarë apo studius që i njohën. Shekullin në mëllet ishte shekullin dhe divizjeve nacionale të pogujet të ndryshëm të Balkanit dhe me këtë rast rikonfigurimit politik të Balkanit Osman. Në këtë shekull të përëndimit të asaj përëndorije lindore, jetoj
400-500 vjet, për këtë shkak të rënjes së saj, por dhe të ndërhyrjes së fuqive të mëdha, në këto zona u krijuan specifika në këtë periudhë historike, u plave e butësia do të spikaste me veprimtarinë e saj, ndonëse një krajinë e vogël, ndonëse një popull, i vogël krasuar me tërsinë e rajonit, qoftë biseve shqiptare në tërsi, qoftë Ballkanit. Filozofia mbizotëruse në marrëdhënien ndërkombëtare të shekullit të 19, madje edhe më tej, në shekullin e 20, ka qenë që fitimtarit duhet shpërblyer, si dhe njëkohësisht në këtë filozofi bën të pjesë dhe shpërfillja e të drejtës etnike, kur coptoheshin territore, kur të mundurit i diktoheshin kushte për të lëshuar territore, gjithashtu nga mos në këtë kuadër dhe nga mosnjohja e të drejtës së vendvendosjes popullsisë gjatë proceseve të rikonfigurimeve si streksova të kufive politike, e më tej akoma, cedimi që duhej bërë qoftë përballë shtetit që bënim pjesë territorit, qoftë përballë fuqive të mëdha apo faktorit vendimmarrës ndërkombëtar që diktonte lojen në raportet diplomatike. Është i njohur fakti që pasi humbi luftën me Rusinë viteve 1877-78 perandori Osmane, qoftë me marrëveshjen dy palëshe të Shën Stefanit me Rusinë, qoftë përballë arbitrazhit të kuqive të mëdha të kohës, Anglisë, Austro-Hungarisë, Gjermanisë, Italisë dhe Francës në Kongres në Berlinit, paranoi të lëshonte tokat shumë të shqiptare, rreth 138.000 muhaxhirë shqiptar të ikur nga sanxhaku i Nishit, që u prek më pari nga ushtritë serbe, nga sanxhaku i Nishit dhe viset e tjera të kushtuara në vilajetën e Kosovë dhe të manastirit, ose 26.000 shqiptar të larguar nga viset e pushtuara, Tivari, Ulqini e tjerë prej Malit të Zi, të zbritën drejt vilajetit Shkodrës, të gjitha këto lëvizje të dhunshme ishin sinjal i qartë për institucionalizimin e një politike diferencuese dhe përjashtuese mbi baza etnike dhe fetare, ndaj popullsive të viseve të pushtuara dhe të aneksuara. Lëvizja kombëtare shqiptare u kundërpërgjigj për vetëmbrojtje, duke krijuar në 10 qershorin e vitit 1878, 3 ditë përpara se të mblidhej Kongresi i Berlinit, nga fuqitë e mëdha, të lidhjes shqiptare të Prizrenit me ose pa mbështetjen dhe përkrahjen e qeverisë qendrore në Stamboll, me ose pa përkrahjen e shtetit pra kur ku bënin pjesë, adetarët shqiptar vendosën të dilnin zot fatet të tyre. Plave Bucia, për shkak të pozicionit geografik skajor, sidomos me vendimet e Kongresit dhe të Linit dhe të Berlinit do të ndjeje e prekur, dhe kjo e bëri që të bëhin mbështetja e parë e beslidhjes mame. Beslidhja krajnore ose komisioni vetëmbrojtjes me në krye burat shuar të zonës, si Alibej Gucia apo Jakub Feri e shumë e shumë tjerë, jo vetëm usën e derizuan pa rezerva me vendimin e kuvëndit Prizrenit për të kundërshtuar vendimin e fuqive të mëdha, por është plotësisht e dokumentuar se thirrjen për mblidhjen e kuvëndit e kishte lëshuar qysh në fillim të prillit, pra disa muaj përpara ngjarjeve që po flasim, pikërisht buri i shuar i krajinës Alibej Gucia. Personaliteti i parë i kësaj krahine, njëri nga përfaqësuesit më të shquar të qarqeve avdetare shqiptare të kohës, i cili kishte qenë dëshmuar dhe në të kaluarën si kundërshtar i vjetrit Anzimatit dhe i vendimeve të traktatit Shën Stefanit. Alibej Gucia bënte pjesë në burat e shquar të kohës, krerë të lëvizjes që krijoi lidhjen shqiptare të Prizrenit. Personalitete këto të elitës politike shqiptare që në fund të majt, porta i lartë i thirrën në Stamboll dhe për disa ditë u bëri presion të fortë që t'i jepnin beslidhjes karakterin e një organizate islamike, balkanike që të përdorej për të mbrojtur kufit aty ku donte perandoria, por që lidhja e reduktoi me kërkesën për të mbrojtur viset që do t'ishin vise shqiptare dhe të mos përdorej për konsum, për mish për top në viset tjera. Dokumentacioni kohës
qoftë ai osman, qoftë ai diplomatik, dëshmojnë se aliguciave të tjerë u larguan nga Stambolli dhe në ditët e qershorit të 78-ës u gjendën në Prizren. Ata përmendin ndër të parët midis 110 pjesëmarrësve të evidentuar të seancave të para të kuvendit emrin pikërisht Talib Beg Kucis. Ai u bë mbështetja e grupimit tatvetar në kuvend që përkrau idenë bashkimit të shqiptarëve në një lidhje kombëtare duke u përballur me grupimin apo rrymën sultaniste dhe me trysnin e autoriteteve qeveritare osmane që dëshironin, siç theksova, t'i përdorin për qëllime të tjera, jo thjesht shqiptare, forcat e lidhjes Prizrenit. Kuvendi Prizrenit përmbushi misionin e tij kur themeloi itifakun apo lidhjen me një qendër të vendeve dhe drejtuese dhe me degë në të gjithë krajinat e vendit, e cila do të mirëte përsipër detyrën e mbrojtjes interesave kombëtare me çdo mjet. Në nenin e 6 të Karnavnames, shpallej qartë se Lidhja do të kundërshtonte lëshimet territoriale në favor të Bullgarisë, Serbisë apo Malit të Zi, që do të thosh se synimi thelbësor do të ishte mbrojtja e tërësisë trojëre shqiptare, kurse në nenin 14, duke e veshur veten me funksionet veçanta, Lidhja do të deklaronte nëpërmjet do të deklaronte synimet e saj për veçqeverisjen shqiptare. Karakteri pavarur i Lidhjes theksohej kur përcaktohej e drejtë e saj për të organizuar forcat armatosra për të hyrë në luftë kundër fuqive tuaja, pavarësisht nga qëndrimi portës së lartë e të tjera. Të rjavë pas themelimin të Lidhjes, kuvendi i përgjithshëm që u mbledh në Prizren në një korik të vitit 78, kur në këtë rast morën pjesë 300 delegat nga 4 vilajetet shqiptare, miratoi një ditë më pas rezolutën apo kanunin e ri që shpalli botërisht karakterin shqiptar të Lidhjes dhe organin e saj qëndror me funksion ekzekutiv që u quajt Komitet Kombëtar. Ali Beg Kucia u zgjodh pikërisht ndër ata 56 anëtarë të Këshillit Përgjithshëm që ushtronte funksionin legjislativ në kuadër të Lidhjes. Qoftë me themelimin e Lidhjes, qoftë me zbatimin e vendimeve të tij, Maria dhe populli plan Kucis u shquan në mënyrë të veçantë. Dega e Lidhjes për krahinën u dëshmua ndërma aktive dhe më të shquarat në kuadrën e gjithë visave kushtriuve primtarin Lidhja dhe padyshimi ishte e vetmja që përballë rrezikut të pushtimit mobilizoi dhe nxori në front të gjithë burrat e krahinës të aftë për të mbajtur armë në atë kohë. Duke shfrytzuar detyrën e kajmakamit të krahinës dhe duke pasur në krah burra si Jakub Feri, Ismail Omeraga, Mulla Jaha, Kadiu i vendit, Ahmed Avtiu, Hysen Beg Recepaga e të tjerë, Ali Beg Kucia ja doli të mobilizonte si kurkush tjetër popullsinë shqiptare të krajinës, e cila përbënte shumicën dërmuese të popullsisë dhe ballhapur të vinte në lëvizje të gjithë strukturat që do të siguronin gradualisht pastaj mbështetjen në të gjithë treva shqiptare, veçanërisht në dy vilajetet veriore, në atë të Kosovës dhe në atë të Shkodrës. Raport në lartë, kazaja e Kucis, kështu quaj krahina, këtu ishte qendra dhe kështu merte emrin gjithë krahina e Prag Kucis, nërko me më pak se 10.000 banor, bëhet fjalë për vitin 1878, nuk kishte në një rëndësi ekonomike ose strategike krasuar me teritoret e tjera që ju diktuan për të shkëputur për Andoris, në Bulgari, në Bosnjë, në Herzegovinë, në vëndet tjera, nga traktati Berlinit. Por ajo hezitonte, raporta e lartë hezitonte, ta dorëzonte këtë krahin duke llogaritur revoltën jo vetëm deri në fund të banorëve të saj, por dhe të 1.600.000 shqiptarëve që llogaritet se ishin si numër në atë kohë. Nga ana tjetër, ajo përdorte forcat e Lidhjes kundër Austro-Hungarisë që në 22 korikun e 78-ës kishte filluar të marshonte drejt Bosnjës dhe Herzegovinës. Kur këto plane dështuan, portajlarët e trëmën nga veprimet e pavarurat të Lidhjes dërgoj me Metali Pashën për të përqarë. Ali Beg Kucia i blokoj marëshalit rrugën e plavës në një shtator në misionin e ti antishqiptar që do t'i hante pashajit kokën në Gjakovë, disa ditë më pas të 6 shtator, gjatë një aksioni masiv popullor që pati si protagonist ndër të tjerët edhe Ali Beg Kucin, Jakub Ferin e tjerë. Lidhja shqiptare Prizrenit ishte një moment kulmor në lëvizjen kombëtare shqiptare, në rilindjen kombëtare shqiptare. Në mbasëqëmbjes të këti momenti, shqiptarët
nuk dolën pa gjë. Vërtet ata nuk arritën të fitojnë ato çfarë kërkonte kjo lëvizje, nuk arritën të krijojnë shtetin e tyre autonom, por në sensibilizimi i faktorit ndërkombëtar, shtrimi në rend të ditës i çështjes shqiptare tashti ishte realizuar. Nga ana tjetër, me veprimin e tyre aktiv, banorët e plazës Kucis arritën, ashtu si pak më vonë nga ata hotit e Grudës, ta detyrojnë koncertin e të mëdhenjve në Berlin të ndronte 3 herë vendimet e tij. Për momentin, Lava dhe Kucia nuk u sakrifikuan. 35 vjet në vazhdim do të ishin përsëri një periudhë me plot momente historike ku Lava dhe Kucia do të çfaqeshin herë mas here në mënyrë të spikatur në lëvizjen kombëtare shqiptare. Unë dua vetëm të theksoj rolin e madh që luajti Krahina në momentet historike që do të pasonin fillimin e shekullit të 20. Periudha mbas hyrjetit apo mbas fitores së Gjontulqve dhe shpalljes kushtetuzës 1908 deri në vitin 1912 dëshmojnë për një lëvizje masive shqiptare për një gjallërim të vazhdueshëm nga vitin në vit të lëvizjes kombëtare shqiptare. Është për të theksuar se Plava e Kucia ishte përsëri në ballë të këtyre aktiviteteve. Në vitin 1910, Kosova pati një kryengritje të madhe. Mbas shkykjes së saj, Plava e Kucia ishte streha e shumë kryengritësve kosovarë, midis cilëve isha buletini e tjerë, që madje kishte edhe Krushqin, mos gabojem, me familjen e Ferajve, për të shpëtuar për momentin nga dhuna osmane. Në vazhdim, në 1912, përsëri lëvizja këtu ishte gjallë, në vend të ish udhëheqësve gjeneratës së mëparshme të Ali Kucis dhe Jakub Ferit, tash ishte një brez i ri, një gjenerat e re, ndër të cilët bënte pjesë Hasan Feri, i biri i Jakub Ferit, bënte pjesë kryetari i bashkisë së Kucis, Ismail Akini Koçi e shumë burra të tjerë. Këta, duke qenë në ballë të lëvizjes për Krahinën, por dhe me peshë, me fjalën e tyre, në vendimarrjen e lëvizjes ardhëtare në Kosovë dhe në vise tjera, ja dolën që të spikasin edhe në kryengritjen e madhe të vitit 1912, edhe në mbrojtjen që organizuan gjithë viset shqiptare periferike gjatë luftës balkanike në vjeshtën dhe dimrën e vitit 1912. Plava e Kucia, këtë mënyrë, do të linin gjurëm të reja në historinë e lëvizjes kombëtare shqiptare. Emrat e Hasan Ferit, Ismail Akini Koçit, Ademo Meragës, Beto Plavës, Shelko Kurtit, Mullah Gankojës, Jusuf Hotit, Adem Smajit, Recep Selman Haxhis, apo si quhej ndryshe Regjës Vogër, Gjero Dushit e tjerë, janë të njohur nga gjithë ata që sado pak i qasen historisë, që sado pak ja kanë bënë veshin fjalës së të parëve të tyre në kuvendet, pranë ogjakut, në biseda të lloj-llojshme. Por edhe pas atij momenti, vërtet shumë të vështirë dhe të dhimbshëm për nga ngjarjet, Plava e Kucia nuk do treshte sakrificat në altarin e kombit të Tadheut. Mbas vitit 1912 pasoi një periudhë që gjithkush është i qartë se ç'ndodhi, si si u ndan kufit. Por Shqipëria e gjithë rrezikohej përsëri, trevat shqiptare rrezikonin të humbin nga atë çka ishte arritur gjysmake në Londër në vitin 1913 nga vendimet tjera të mëvonshme, nga traktati i fshehtë i Londrës i vitit 15 e kështu me radhë. Kongresi i Versailles, marrëveshja e paqes së Versailles përsëri kishte ngritur tehun për të prerë në drejtim të trevave shqiptare deri dhe në zgjidhjen e tyre të plotë. Edhe pse nuk bëj fjalë thjesht për krajinë e tyre, populli i Plavë Kucis spikati përsëri në këtë moment të ri historik. Dimri i vitit 1918-1919 gjen degën e Komitetit të Kosovës për Plavën e Kucin si degën më aktive për momentin. Personalitetet e zonës që përmenda janë, si mbas dokumentave të kohës, në një korespondencë gati të përditshme me qendrën e Komitetit në Shkodër, me Hoxh Kadrin, me Rakip Kaja me Gollin, në kryetarën e Komitetit, e të tjera të tjera. Dhe bashkarisht marrin vendim që u bë plebishitar për të ruajtur vetëqeverisjen e Krajinës, të cilën në mënyrë të çuditshme,
që ka habitur të gjithë ata konsulit kohës që shkruanin dokumentet e rastit, se si një krahin e vogël arriti për disa muaj të mbjetoj dhe të vetëqeveriset, pavarësisht nga presioni që ushtroi mbi të. Ngjarjet e shkurtit të vitit 1919, ngjarjet e dhimbshme, janë të njohura. Megjithatë, përsëri në mënyrë çuditshme, nga ata që arritën të shpërngulen dhe të vendosen qoftë me stabilizim të përkohshëm në trevat e Shqipërisë londineze apo në ato 28.000 kilometrat katror të shtetit shqiptar që edhe ai përpiqej për të mbijetuar në atë moment, do të ishin përsëri në dhinën e parë të rrezikut për të mbrojtur qoftë atë Shqipëri të vogël që dëshironte të ekzistonte dhe që e kishin lejuar, si thua, të ekzistonte. Në Koprik në vitin 1919, forca të armatosura mbi 170 luftëtarë nga plava e Vucia me Hasan Ferin do të ishin mbështetje të forcave tjera shqiptare që përballuan intervencionin jugoslav në Kufi. Në rebelimin antikomtar të bajraktarit të Mirditës, Gjon Markagjonit, në vitin 1921, përsëri forcat e plavë Bucis do të merrnin pjesë për pacifikimin e asaj krahine që për hatër të një bajraktari të lidhur në fije të caktuara kundër interesave të shqiptarëve, ngriti një revoltë kundër shtetit që po konsolidohej. Në çdo eveniment të këtij momenti historik, kur ribëhej Shqipëria, e cila përfundimisht u konsolidua me pranimin në lidhjen e kombeve në fundin e vitit 1920, siç dihet. Banorët e plavë Bucis, cilët u ndodhën në Shqipëri, treguan se jo rastësisht në këtë krahin ata kishin sakrifikuar me dhjetra e dhjetra vjet dhe jo rastësisht kishin qenë në ballë të çdo lëvizje kombëtare për një periudhë të gjatë historike. A shkuan sot kot sakrificat? E pyeti dikush, mulla nga Ankojën, andaj nga mesi i viteve 30 kur ai ishte vendosur në Shqipëri. Ne bëmë detyrën, u përgjigj buri patriot. Sakrificat, kur bën detyrën, nuk shkojnë kot. Zoti gjen rastin dhe ish problem. Janë fjalë që, kur për herë të parë kam ndeshur, kanë bërë një përshtypje të jashtëzakonshme. Në vizitën që bëra këtë ditë, duke njohur shumë prej jush, krijoi bindjen se jo rastësisht kjo krahim ka kaq emër në histori. Vendasit janë vërtet njerëz të veçantë në botën shqiptare dhe ardhmja për ta do të punoj. Faleminderit. Falënderoj Akademikun Marzian Verli për temën që na prezantoi këtu dhe fjalën e ka profesor doktor Jusuf Barektori, njëherë të drejtori i Institutit të Historisë të Kosovës. Donja dhe zëtri, në emër të studiuzve të Institutit të Historisë, ju përshëndes ngrohtësisht dhe ju uroj për këtë aktivitet të organizuar me kaq përkushtim dhe me kaq devotshmëri për një ngjarje të shënuar në historinë e popullit shqiptar, e cila edhe pas 100 vjetësh reflekton pozitivizëm dhe i dëshmëri, cilat i kontribuojnë bashkimit tonë shpirtëror dhe afirmimit të luftrave epike të një zone shumë qëndrushme, si sa dhe kolegu Marenglen Verli këtu e 130-140 vjetë ma pare. Lejoni që njëtën kohë ta përgëzoj zotin tërë Gjon Balaj, organizator i këti aktiviteti shkencor, i cili ka arrit që të bashkoj edhe studius nga visë ndryshme shqiptare, po në këto ditë vere, kur mërgjimtarët e kësa jane, Klausë Bucis, këthejnë në vend lindje, të ndëron me një organizim kastë mrekullushëm të këtë
këtij aktiviteti. Unë duke respektuar edhe kohën, po kështu do t'ju kisha kërkuar falje, ndoshta për disa përsëritje që është edhe kuptueshme sepse është një temë, domethënë që parafrasisht reflekton për një zonë, për një periudhë të caktuar. Por këtu më shumë se sa tjerët spikat dëshira për të për të reflektuar me ngjarje të rëndësishme të kësaj zone epike në cilën ka gjetë frymëzimin edhe poeti i shquar Gjergj Fishta. Kumtesa ime titullohet Qendresa Plazh Gusis kundër malit zi në kohën e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Lidhja shqiptare e Prizrenit e themeluar më 10 qershor 1878 është e para organizatë politike ushtarake shqiptare që personifikon luftën për çlirim nga zi dhe huaj, mbrojtjen e tërësisë toksore dhe formimin e shtetit kombëtar. Për të realizuar projektin e saj, lidhja përveç këshillit përzgjedhshëm që funksionojnë në Prizren, ngriti edhe degë të saj në qendrët e zonë në mbar hapsirën kombëtare. Në këto degë vepronin figurat më përfaqësuese të cilat gëzonin përkrahjen e popullsisë vendase dhe njëherë përçonin vendimit e këshillit qendror në bazë. Pas ngjarjes të tragjike, njohur në historinë e popullit tonë dhe vrasjes me metal i pashmaxhare në Gjakov në shtatorët e 1878, si i deleguar i sultanit për zbatuar vendimet famësia të Kongresit të Berlinit, lufta për autonominë e Shqipërisë u bë objektiv kryesor i lidhjes. Kundërthënë me disë lidhjes e portës lartë, po thelloheshin dita dite, sepse, si që dhirë, në fillim, kur u nisë lidhja, dhe mund kishte një farë korelacionit të një bashkëpunimi për interes të përbashkëta në mes të pushtetit portës lartë dhe udhëheqësve të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Ndërkaq Kongresi i Berlinit i zhdraviti këto dhe hynë tash interes të fuqive të mëdha edhe të vendeve fqinje, dhe në këtë mënyrë u ba, si më thonë, diferencimin në mes të lidhjes si organizatë kombëtare shqiptare dhe në mes të pushtetit qendror të Perëndërisë Osmane. Komiteti i Istanbulit, duke referuar në regjistër të traktatit të Berlinit, sipas të cilit porta ishte detyruar që për një kohë të shkurtër të hartonte projekte me reformë administrative në viset evropiane të Perëndërisë, me nënë korrekt, 1879 paraqiti portës një memorandum cilin pos tjerash thuaj, citoj dokumentin, i jepet mundësia popullit shqiptar që numron mëse 2 milion frym që të rojë, të civilizohet dhe të hyjë në rrugën e përparimit për fundimit citatit. Më thonë një kërkes legjitime që më thonë ishte pranueshme nga çdo pikpamje edhe nga pikpamje diplomatike. Me që, më thonë, formësoheshin interesat e popujve të veçantë në qytetin e Ballkanit. Lidhja, duke përpjekur të përshtatet kushteve dhe rrethanave historike të kohës, bashkërëndonte veprimet armatuese me masat diplomatike, me luftën politike që drejtohen nga Komiteti i Istanbulit. Ndërsa degët e lidhjes në Gjakov, në Pej e vise tjera u bën një armë e fortë për realizimin e autonomisë së Shqipërisë. Në periudhën ngushtë shtator 1879 u shfas në horizont çështja e Plavës dhe Gusisë, e cila u bën shkak për shpërthimin një lufte të ashpër midis portës lartë dhe lidhjes shqiptare. Duke njohur aspiratën e flakë të shqiptarëve për autonomi, porta dhe sultani dërguan njerëz të vetë që të bëjnë propagandë në këto vijse kundër idesë autonomisë. Ata synonin që me këtë mënyrë të ushtronin ndikim mbi udhëhecës të lidhjes, ti korruptonin ata me premtime duke u deklaruar se do t'i falnin për vëmëtaritë e deri atëhershme antiqeveritare, se do t'u jepeshin dekoratat larta, të hodha dhe pasori. Ndërkaq, nuk kursyen as shantajet,
për ata që nuk I pranuan këto bakshishën thojse. Të rrezikshme ishin edhe lajmet e përhapura se Gjoja Sultani, pasi të gjithë të çështën e plagës së gocisë, do të angazhohej për formimin e një province autonome shqiptare, por me kusht që lidhet hiqet dorë nga këto krahina, do të thonë nga plagë e gocia, do të thonë një tezë shumë hipokrite. Me këto metoda Sambolli synonte të mashtronte shqiptarët dhe në fund të likuidonte lidhjen e tyre, dhe së bashku me të të hisnin nga rendi ditës qeshën shqiptare cile përbënte rrezik të përhershëm për portën e lartë. Për balë këtëre masave, lidhe shqiptare vazhdoj edhe më tutjet vepronte në krimin e një Shqipëri autonome. Në raporti që konsulli anglis në Prizren, Johan, I dërgon të ministrë të punët jashtme Salisbury me 4 tetor 1879, rezulton se me 3 nëntor u mbajt mbledhja komitetit lidhjes, më thamë komitetit kryesor prezent, ku morën pjesë 36 përfaqësues të degëve të lidhjes shqiptare. Në këtë raport thuhet se qëllimi kryesor I kësaj mbledhje ishte përpilimi një peticion në adresë sultanit, në përmjet të cilit kërkoj formimi I një principatet lirë dhe pavarë ose I një republikë të Shqipërisë, nuk me kërë qytetë, manastirë. Vetë një lidhë me portën, theksoj këtu, do të jetë njoja sovranitetit sultanit si pushtet qendror dhe pagesa e tributeve vjetore. Miratimi I këti peticioni nga mbledhja nëntore të këshillit qendror dhe qendrimi I vendosur lidhës për të kaluar edhe në luftën armatosur për mbrojtjen e plagës së gocisë, rezultoi me ngritjen e shtabit në krye me Alip Pash Gucin dhe Jakub Ferin, dy përfaqësues të shuar të kësaj krahine, njerëz eminent, njëri I veshur me petk edhe zyrtar e tjetri si një autoritet I mirënjohur në këtë zonë. Vendosmëria në cilën mbroheshin këto krahina shihet qartë edhe në protestat e Komitetit të Lirë Shqiptare drejtuar Komisionit Evropian qysh me 15 gusht 1879, ku thuhej, citoj, çdo ndryshim I kufirit që bëhet pa pëlqimin tonë dhe si pas kërkesave e dëshirave të molit të zi, do të ishte I pavlefshëm dhe pa pjesëmarrjen e kryetarëve dhe barjaktarëve të Shqipërisë tonë, ne nuk do të pranonim dëshimin as edhe një pllumbë të territorit tonë. Përfundimi citatit. Me këtë tak, shqiptarët paralajmëruan portën dhe fuqitë e mëdha se ata nuk do të njohin kurfar vendimesh të formën ndërkombëtare që do të shkelnin interesat e tyre. Porta e lartë, e ndodhur në mes dy zjarësh, I propozoi qeverisë malazeze që në vend të këtyre krahinave të jepte malit zi, krahinën e Kuqit dhe disa tokë në Hercegovinë. Këtë ide e kundërshtuar si mali I zi, ashtu edhe Austro-Hungaria, cilës I prekëshin interesat në Hercegovinë. Dërkaq, portën po e akuzonin se po e zvarrit të me qëllim çështën e zbatimit të kushteve të traktatit të Berlinit, dhe e kërcënuan se nëse nuk merr masat e nevojshme, atëherë mali I zi do të detyrohej të dërgonte forcat ushtarake në këto vise. Kjo ide theksoi edhe në ultimatumin që përfaqësuesi I Mali I Zi në Stambolli paraqiti portës së lartë nëpërmjet të Sejid Pashës. Porta, nëpërmjet të komisarit të lartë, marshalit të armatës së tretë perëndorake, Gazi Muhtar Pashës, që u caktua për zbrazën e plagës së gocisë, u mundua të binte shqiptarët që të dorëzonin këto vise pa luftë. I dërguar nga Sultani Muhtar Pasha bisedoi për këtë çështje edhe me krerët e Gjakovës, dhe pesë dhe plasën gusisë, por nuk pati sukses. A I shpalli edhe një thirrje me cilin iftonte të banorët të këtyre zonave që të bindeshin urdhët të sultanit që plasën gusia të I dorëzoheshin malit të zi. Dhe këtë lidhës I kërcënoi duke ju thënë se do të përjetonte fatin që kishte përjetuar edhe Mehmet Ali Pash Magjari në Gjakovë, në qofë që do të guxonte
merte rrugën për Plavë Buzi, sepse si zdiet edhe Mehmet Ali Pasha kishte pas të njëjtin synim një vjetë e diçka ma përpara dhe kishte mbet i vdekur në palatin e Abdullah Pasha Drejn. E këto rrethon Abdullah Pasha, ky Muftar Pasha, nuk arriti të zbatojë misionin që kishte marrë për sipër. Në bisedën që pati me konsulin rus në Prizren, Jastrëbov, dhjetor 1879, ky i tha ati, në më thonë Jastrëbovit, se kazate Gjakovës të PS dhe Plavës Buzis janë në kongrit e kundër vendimit Kongres të Berlinit. Edhe pse porta, disa are kanë ndërhyrë që të zgjidhë çështja Plavës e Buzis, unë, thoshtaj, nuk kom guxim që të përdori ushtrinë, sepse gjendje në tri kazate përmendur është shqetësuese. Më në fund, thotaj, pse të derdhë gjako në mes të muslimanëve në dobi të krishterëve të Malezes? Mali zi, nëse mundet, dhe të okupoj vetë krajinët Plavës e Buzis, ishte biseda në mes të tyre dy figurave që përfasonin dy pushtetet atë të Rusis edhe të portës lartë. Prince Nikola, duke njëruar një dhe shqiptare, dhe duke menduar se ajo vetëm është një lodhër në duar të portës lartë, vendosi që në fillimin të tëtorit të mobilizohen të ushtrinë. Dek të lidhës ju përgjithin kësaj ndërmarët të qeverisë malezese, duke në shuar pushtrimin në viset shqiptare që ishte një thirje prej 7 dhe në 7-10 kur rezikoheshin viset e banuan në polësi shqiptare. Brande një kohë të shkurtër u të burën me mire vëndetarë nga krajinët të Kosovës të Shkodrës, që unë dispozicion të forcat Plavës e të Buzis, cilët u vendosin në komandën e Ali Pasha Buzis.